I thash ati shokut tem që ke gruja, tani dëshysh keni para se edhe na je budall dhe ka para 20 sekundë, po. A që është e do robi pak të poni, pak sulën, pak me dojë me këcy, se tash e ke po, edhe të dojë për atu i tani, i thash ati shokut tem që ke gruja, tani dëshysh keni para se edhe na je budall dhe ka para 20 sekundë, po. A që është edhe dëshysh dashni që ke por. Ah, wow, sa interesant. Ja ka do këmive, mos të 20 gjetë. Po. Të rja ta thonë leve, ma bës raj. Po për një me o thonë që. Shumë nice. Ti a je Vjerën e martu dashuri që kem por ju. Që kem por ju. Në dytën? Në dytën. O, zot. Jo, të unë e ka, na kena pas një shoqe jam e ngushtë, e ka djalë taqës. I tone? Të shtë jena njoftu, po jo kështu like random, si te që e keni njoftu dashrën tone. As kanë ardhë më marrë në të pa na Për një me? takimin e parë, jo. Ja, po As njëre, të dytën. njëra po shka me morë pula, po shka me morë nusa, atë, Mund gjithë që të merë tash? në gjë. E do robi pak të poni, pak sulën, pak me dojë me këcy, se tash e ke po me një dorë për një drejt që atë pindrojnë në nozat, kush vesh s'pe merë. Fix.